Një zjarr është regjistruar mes ditën e djeshme në fshatin Masukri në qarkun e Durrësit. Informacioni i parë për rënien e zjarrit mësohet se ka mbritur në repartin e zjarrfikses dhe shpëtimit rreth orës 14:30. Ka qenë një telefonat e bërë nga banorët e zonës që ka njoftuar për ndihmë, ndërkohë që menjëherë reparti i zjarrfikses dhe shpëtimit ka nisur mjetin dhe punonjësit zjarrfikës, i ndihmuar më pas nga një tjetër mjet. Nga konstatimet e para në vendin e gjarjes, u pa se flakët kishin përparuar me shpejtësi të ndihmuara dhe nga era. U deshën plot 2 orë punë që mjetet zjarrfikës të eliminojnë flakët e zjarrit nga sipërfaqja e tokës së mbjellë me ullinjë. Rreth pas ditës, flakët e zjarrit u lokalizuan, ndërkohë që u konstatua se i shtjegur një sipërfaqe prej 10 hektar tokë. Rreth 1.5 hektar tokë mbjell me ullinjë tashmë është djegur, gjithashtu dhe sipërfaqe me shkure. Më pas drejt vendit të ngjarjes mbritën ekspertë të policisë që nisën hetimet për të mësuar shkaqet e rënies së këtij zjarri.